Gratë në xhenet janë më pak se sa burrat. edhe pse në hadithet e sakta të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam përmendet se Resulullah sallallahu alaihi wasallam ka thonë, "A jeni të kënaqur me çënje 4 të banorëve të xhenetit? A jeni të kënaqur me çënje 3 të banorëve të xhenetit?" Kan thonë, "Po ja Resulullah." Pastaj thotë, "A jeni të kënaqur me çënje gjysma banorëve të xhenetit?" Kan thonë, "Edhe më mirë ja Resulullah." Dhe jep me kuptuar se banorët e xhenetit, ummeti Muhamedit sallallahu alaihi wasallam do të janë gjysma banorëve të xhenetit. Megjithatë, shumica do të thonë e grave të këtij ummeti do të janë udhu billahi l'azim, do të thonë në xhenem, edhe pjesa, si më thonë, më e vogël do të janë në xhenet. Pse? Kështu thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Dy grupe njerëzish nga ummeti im nuk i kam parë. E njërin prej tyre përmendi sallallahu alaihi wasallam thot ato gratë të veshura, por në fakt janë të zhveshura. Do të thonë ose vishën ngushtë dhe dukën ju dallon pjesë të trupit, ju dahën vija të trupit, ose thot janë të veshura por i kanë rrobat e ngushtë, rrobat e holla, të dukshme që shihen pjesë të trupit poshtë asaj rrobe. Të cilat ecin duke u lëkundur. Kokat e tyre janë sikur se gungat e deveve që i ngrajnë flokët e i bëjnë, domethënë lloj-lloj ndryshe, nuk i mbulojnë me mbulesë islame. Thot këto nuk do të hyjnë në xhenet, edhe as nuk do ta ndjejnë aromën e xhenetit, edhe pse aroma e xhenetit ndihet kaq e kaq larg. Ka cek domethënë në një vend, në disa raste ka 500 vite largësi, 100 vite më radh, këtu është përmend kaq e kaq larg, shënon Imam Muslimi. Këto lloj grash nuk do të janë xhenet. Lloj tjetër. Pash në xhenet, thot pejgamberi alayhis salatu wassalam, e pash xhenamin. Dhe pash se shumica banorëve të tij ishin gra. Për çfarë shkaku ai dërguar i Zotit pyeten ato? Gratë pyeten pejgamberin alayhis salatu wassalam në një dars teksa po mande ditën e Bajramit, pse gratë janë shumica e banorëve të xhenamit, Allah na ruaj. Tha, mohojnë mirësitë e burrit të saj, të vet. I mohojnë mirësitë nimetet i kfurën e lashir. I mohojnë mirësitë e burrit. Edhe e dyta, e para do ta shpjegojmë pa më vonë, mirësitë e burrit dhe ankohen shumë apo mallkojnë shumë. I mohojnë mirësitë e burrit, thot pejgamberi alayhis salatu wassalam, burri i saj tan jetën i bën mirë, një herë smundet mi bën mirë, smun. Mi aplotsoni dëshirë në një fustana diçka që ka lyp ajo. Edhe i thot burrit vet, mara eitu minke khairan qat. Nuk kam pa të mira prej te kur. Ama 20 vjet, 30 vjet, ai që i ka bën mirë, ka shku ka punu për mi prunte shtëpia me hongër me pi, ajo kretja gjun poshtë, pse një herë nuk kam ujt mi aplotsu dëshirën. S'kom pa thot prej te mirësi edhe tjetra, shumë ankohen apo shumë mallkojnë. Transmetimi tjetër, shumë mallkojnë. I mallkojnë fëmijët e vet, i mallkojnë familjarët e vet, mallkojnë. Në përgjithësi mallkimin e kanë domethënë në majet e gjuhës. Këto gra nuk do të janë xhenet, andaj thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, "Tasaddaqna ya ma'shara an-nisa." Jepni sadak o ju gra, sepse shumicën e banorëve të xhenemit e kanë pas se janë gra. Edhe pastaj kanë filluar gratë me i dhanë sadak për Amiri sallallahu alaihi wasallam dhe me kërku falje, edhe kanë fillu me i hek vatë të tyre, halkat, unazat e tjere dhe me i huë, dhe më than, sadak të këpë i Amiri sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Mirë po, kjo nënkupton se këto gra që janë shumis në xhehenem, edhe pakiz në xhenet, a nënkupton se ato do të qëndrojnë për gjithmonë në xhehenem për arsye se ja mohojnë burrit mirësit apo jo? Neve themi se ato nuk do të qëndrojnë, nëse besimin e kanë, nuk do të qëndrojnë gjithmonë në xhenem, por qëllimi është se një pakiz kanë me shku direkt në xhenet, kurse shumica në xhenem është për qëllim ato të cilat shkojnë në xhenem, por pastaj pastrohen nga mëkatet e tyre dhe kthehen në xhenet. Prandaj nuk mund të themi neve se gjithmonë banorët e xhenemit do të jenë shumicë gra, edhe nuk do të dalin ato në xhenet, por në raport me burrat, më shumë domethënë burra do të ketë në xhenet sesa gra. Fillimisht, parimisht, pastaj me lejen Allah të zgjel, nëse Zoti Gjeleshanuhu dën me i fal, apo e lajnë atë borgjën, dënimin e tyre pastaj këtheje në gjenet, kjo dhe më thonë është valide, është e vleshme, edhe mund dalin ato dikur në gjenet prej gjenemit pasi ta lajnë borgjën e tyre.